nëse rënd thënie trasha do të më shkumpet nesër, duhet më ngupet as. Nëse është sakt, po, se kjo është kërkesë me vend. Është kërkesë duan, domethënë se shëndet obeziteti mbi pesha është smundje. Mendoj nuk është smundje vetvetiu, po cilë smundje. Realisht në Amerikë është trajtuar si smundje obeziteti. Po edhe na e dim se pesha mbi pesha të dëmton, ti dëmton për shembull nyjet e gjunjve, pun krijon nëse ke yndyra domethën qarkullimin e gjakut, tensionin, sheqerin. Nëse është e vërtetë se i ti sjell këto normalisht ndëgjimi i kësaj këshille mbetet obligim sikur ndëgjimi i këshillave tjera. Se në këtë rast ata flasin saktë dhe mirë dhe ajo është dobi tonë. Do të fitnessin, fitnessin se domo nuk është vetëm shku klubet fitnessit. Po me u marr domethënë me lëvizje fizike që e sjellin domethënë peshën tonë në